Aí está na Messina Lenins, na Messina Esportista. Aí shihej në për stadiumet e futbol, madje edhe vetë luante dhe shënonte gola. Në maj të vitit 1998, pas një ndeshje futbolli, ju drejtuam hoxhës duke e pyet, si e komenton feja sportit? Sporti është pjesë e pandashme e fesë islame, për qëra të fesë du me folas një fjallë. Për fejën në të cilën... I kam fjallën për fejën tonë. Në fejën në të cilën gjindim i në fejën më të madhe dhe e njëjta, e vetëmja e vërtet, sporti është pjesë e pandashme deri sa nuk del nga regulorët e saj. Pjesë e pandashme e fesë. Rinia është armatura e popullit, a sporti është armatura e rinisë. Ta sport s'ka armatur më enda në organizmë.